Mjekët dermatolog kanë filluar të artikulojnë për shpërthimin e sëmundjes së zgjebes, kryesisht tek fëmijët dhe të rinjt. Ka SHP të dhëna në lidhje me këtë sëmundje? Duhet theksoj që si kundër mediatikisht shpesh nxjerrim ose promovojmë në drejtim të sëmundjeve të ndryshme alertin për të qenë të kujdesshëm, duhet theksoj si institucion që nuk kemi shpërthim masiv, po vetëm raste sporadike, të cilat janë evidentuar. Vetëm gjatë vitit që shkoi dhe sigurisht raste sporadike të shkëputura pa dhënë shpërthime epidemike janë evidentuar nga mjekët dermatolog, por absolutisht asnjë gjë për të patur si një ngjarje epidemiologjike për të shënuar në shëndet publik. Raste të sporadike të shkëputura ka në çdo vit, në çdo popullat dhe sigurisht vëmendja klinikës është aq e mpret sa ta diferencoj atë nga sëmundjet të tjera. Absolutisht nuk është shenja apo momenti për të dhënë një panik për kundrejt rasteve të shkëputura në një popullat si popullata shqiptare. E qartë, zonja Tomini, faleminderit shumë për kohën, për këshillat që na risollët në vëmendje dhe sa të kujdesshëm të duhet jemi së pari me veten dhe më pas edhe me transmetimin, duke qenë se po jetojmë në një periudhë vërtet virulente me gripin dhe të tjera viroza në qarkullim. Faleminderit për kohën. Faleminderit ju për interesin.